Italoptik, optika e parë private në Shqipëri, mbush 30 vjeç. Tre dekada më parë, Italoptik solli revolucion në fushën e optikës, në Shqipërinë e tranzicionit. Italoptik priti klientin e parë në janar të vitit 1994, pranë dyqanit e Excelvia në kryeqytet, dhe arriti të sigurojë në tregun e optikës një emër që garanton cilësi. Romina Lula, menaxhere e përgjithshme Italoptik, tregon me emocion se për të ardhur deri këtu është bërë një punë e madhe, një biznes familjar i nisur nga baba i saj, me guxim në ato vite, duke kthyer vit pas viti lider në treg. Një biznes 30 vjet nuk është as pak e lehtë, është një rrugë e gjatë, e vështirë, e lodhshme, me shumë mund, me shumë përkushtim kundrejt klientit. Mendoj se arsyeja kryesore në këtë rast kanë qenë përkushtimi ndaj punës dhe ndaj klientit dhe që të realizojmë çdo dëshirë të mundshme të klientit. Ky rrugëtim i suksesshëm i Italoptik nuk mund të ishte i tillë pa ata. Mjekët që kanë bashkëpunuar gjatë këtyre viteve për të sillë tek klientët cilësinë dhe besueshmërinë. Jemi shumë të kënaqur sepse që në fillim na kishte aparatura gjëra që ne i kishim dëgjuar, po si kishin parë, i kanë futur për herë të parë në Shqipëri dhe ndihmonin shumë në diagnostikimin e sidomos sëmundjeve refraktive të syrit. Për vjetorin e 30, Italoptik e festoi me praninë e miqve, klientëve besnik dhe personazheve të njohur. Unë uroj që të bëhet 100 vjeç. Romina është grua fantastike, me një shpirt të bukur, ashtu si ka shpirtin, ka miqsinë, ka familjen, ka gjithçka. Ketë sa më shumë punë, ketë sa më shumë arritje edhe cilësi që e ka treguar që e ka pasur në gjithë këto vite, po të vazhdoj të arrit cilësinë edhe cilësinë e shërbimeve që ofron. Suksese, punë të qëndrushme, klientë të qëndrushëm, mos e uli asnjëherë cilësinë, si në shërbimin mjekësor, ashtu edhe në produktet që ajo ofron. Italoptik solli pranë qytetarëve shqiptar shërbimin cilësor për korrigimin e problemeve me shikimin, por jo vetëm kaq, ajo u kthye shumë shpejt në industri të syzeve të diellit, duke sjellë markat më të njohura dhe më të kërkuara. Në këto 30 vjetor, deri në fund të muajit mars, Italoptik ofron 30% ulje për të gjithë klientët.